Ufa. Një da pyetje. Po, edhe unë do ta tham për një arsye shtesë, sepse mund t'ingloj shumë e çuditshme. Pse ta zëm, unë mendoj që Donika Gërvala duhet me shku, e çuditshme nga aspekti gjinor. Mendoj se po ashtu ministri arsimit Arbriena Gofsi duhet me ushtruar. Nukon ashtu atë natë do të ndoj këtë burrat. Jo, se du me arsytu edhe pse. Edhe Arbria e para për shkak se ka marr një vendim kundër kushtetuz dhe këtë gjykata kushtetuse e ka konfirmu dhe e dyta, mendoj se një me halas ka bo kur gjone ministrin e arsimit. Edhe i treti padyshim ministri i shëndetësisë. Po pse e mendoj se këto dyja duhet me ushkarku për fatin se kështu po e dëmtojmë edhe kauzën gjinore. Duke i vendos në pozita dy gra që janë fillimisht politikane të dopta, pastaj kanë gjini, mendoj se e dëmtojnë kauzën e atyre organizata feministe që dojnë me shty, me pas sa ma shumë gra në vendimarje, sepse mund tëjnë që qënë a javdha mundësin, po këto po dështojnë, këto s'po din me qeveris. Kështu që ndonë se unën parim jam për minister të mirë, pa morë pra asysh është burë apo grua. E po thunë nuk e kanë damtu ministret të cilat ma heret kanë qenë pushtet e do janë adhë matutje në përgjykata, do kanë post të loshe të mdonë ministrit e tyne. Mirë, po pra po thamë, unë nuk kam dëshirë me i krasu me qeverit e kalume sa ato kanë qenë keqë. Për këtë arsye unë jam pas angazhu politikisht se kam mendu që vërtet kanë qeverisë keqë. Okay. Qështja ose ndonë se pritjet i kam të ulta me gjithat e pres pak ma mirë, sësa tek qeverit e ma eshme. Prandaj, unë për dalim për i plët tjerve që, ose publiku që gjykonë që na doj me po sa ma keq qeverin, unë du me po qeverisje të mirë, pa marë këparasysh kush janë ministrat. Kështu që këto dyja mendoj se duhet shkojnë dhe pa dyshim ministri i shëndetësisë një minut e sa ma parë. Dhe endoj mendimin që Hajrulla Çeku ka qenë ndër ministrat e mirë edhe për një arsye, e vlerësoj, se kur ka ardhë vakti... Une, se Hajrullahun po mendoj, është ministrë shtu i qetë, e ka marrë një vendim për kundër... Ka pas në kalumen me kulturë, është marrë mbrojtja, trashëgimis kulturore në prezent, edhe thash hajtë të gjej në i punë që mundet me identifikuar ministrin. Është ka ndrën ligjin, është ka miraton strategjin për sport, i ka rritë subvencionet në krejtë. Këthimin e trashëgimis nga Serbia... Këthimin e trashëgimis e ka nisë... Nga ka bo në i projekt, po thëmë që është finalizuar dhe që... Ajrullaj është të e bo punën e vetë mirë. Menoj që është të e bo punët mirë, por edhe ka... Ka strukturu financimin. Bekim e ka dëshmu edhe një që... Institucionet që i konë në kuadrët ministrisë. E ka kry? E ka strukturu financimin shumë më mirë. Qysh ka qenë për para që është ta? Jo, është më mirë. E ka shtu pak, apo? Jo pak, është rritë edhe është strukturu. Se puna ma e madhe të sporti është bolë ligji për sponsorizim, ju ka një muj, e ka gjallë sport. Kalumën, përshamu të kishë bo, trashaj është e bomës, mund më mi thonë, po të kishë bo